Komisioni i posaçëm parlamentar për Dik Martin u është drejtuar 5 institucioneve për të marrë informacione mbi bashkëpunimin e tyre me misionin e OKB, UMNIK dhe më pas OLEX. Reportovë mëson se kryetari i komisionit Ulsi Manja i është drejtuar Ministrisë së Drejtësisë, Ministrisë së Brendshme, Ministrisë së Punëve të Jashtme, Prokurorit të Përgjithshëm dhe SHISH. Komisioni që synon të dalë me një raport për gjetjet e Dik Martit dhe vërtetësinë e tyre, kërkon nga ministritë çdo informacione dhe dokument që ata kanë në dispozicion që ka të bëjë me bashkëpunimin e institucioneve shqiptare, me misionin OKB-s në Kosovë, UMNIK dhe EULEX. Nga SHISH, Ulsi Manja kërkon që t'i vendosë në dispozicion kopjet e dokumenteve që disponon lidhur me objektin e punës së komisionit. Ndërsa në letrën dërguar Ulsian Çelës, Ulsi Manja kërkon nga prokuroria t'i vendoset në dispozicion çdo dokument që lidhet me ekzekutimin e letrë kërkesave të EULEX në Shqipëri dhe me veprimtarinë e kësaj task force të bashkërënduar nga prokuroria. Të gjitha këto institucione që kanë marrë kërkesën për informacion kanë afat deri në datën 11 janar për t'i dorëzuar komisionit të posaçëm gjithë dokumentacionet përkatëse, të cilat pritet të shqyrtohen në mbledhjet e ardhshme që pritet të rinisin në janar.